Kuku, për ama, vishme atë kishin rajnë, nuk në dolen. E moshuara Bahrije Morina nga fshati Sopnici Rahovecit nuk e mban mente e të mëruar nga përmbytje të ujit në jetën e saj si kur se mbrëmje nëse djeles. Ajo tregon se mbrëm uji është futur në brendi të shtëpisë e saj duke rrezikuar edhe vetë atë. Kuku, për ama, vishme atë kishin rajnë, nuk në dolen. Uji, në për sopa, në për të pia, në për... A ne e ka shpëreti, ka kaj. A sa 60 vjeta, zisa i kam që kumani që të venë, kur se më ka, a më në ka hinë për a borë kështot, a në shpi? Ja, kype. A sa shpër, a mështë të kishë në pasikit, të si kishë në radhë unë prani, shë me bo, më të njua, vetëm, uj, vu, unë gjithë në shpijen, se u banajnë, shpëreti kaltë uj, Për farsuesi i këtij fshati, Mensur Gashi thotë se si pasojë e vërshimeve, gjendja në këtë lokalitet është alarmante dhe se si pas ti dëmët janë të të mëdha. Gjendja në Sapnisht është alarmante, që 3 ditë rresht është ujë fuqishëm, me gjithë se gjithë prej drenosit e nga shpallës nga vjen ujë të këtëna, po që thashti nuk matë në mendë, kemi do pleqë që i kanë mbi 70 vite, thonë nuk matë në mendë këj ujë kështët. Se gjithë më ka herë rritët uj, ne për që të shpija shajnë i kënë marë kapakës, po jo që shtët. Shtashtë një është edhe shkolla krejt, kati por, janë një 15 familje që krejt jeni i kënë edhe gjeru në tashtë i vishë. E kemi shpresë nga komuna që do t'jeni mënë që t'jeni familje, bëllëm spaki që të asarë dimnit dhe t'a kalojnë, edhe me zgjerimin e kësaj praskës e pronit ne i thojmë këtune, kam kërku, kam që disa herë kërkesa, Kryetari na ka premtuar që 2021-shën ka më kënë e kryne që kjo, ta shofim të ashti. Gjendje e njëjtë paraqitet edhe në fshatin tjetër të kësaj komune në Fortes. Uji si pasojë vërshimeve është futur në përshtëpi, ndërsa disa familje janë larguar nga aty rrëfen banori i këtij lokaliteti Shkëlzën Popaj. Ai me këtë rast kritikon pushtetin komunal për neglizhencë për të ndihmuar banorët e rrezikuar nga përmbytjet. Mrom ka qenë katastrofë, çka më thon. Siç po e shihni edhe ju vet, Vërshimet e bëjnë dhe vetën, mas pari, na ta natën kanë qenë qutë për me evitu këtë problem, po në fund të fundit s'mujtë me bo asgja, kështu që përshifni o borët, tri shtëpijet, timen dhe vlau tjetër, ati vlau tjetër, na ka hinë për podrume, ka shaktu shumë me probleme, shkatrime, ndoshta, muj me thonë, bi 50 ose 100 mjero, dhe më thonë që i kena investu mërënda për brenda në shpi, në propodrume. Zjarë fikse, kërkush s'ka intervenu, as zjarë fikse, as strukturët komunale nuk kënë qeni. Pare hiq, fajsimin unë mëjme fajcu komunën, mas pare pse nuk e ka pastru lumin. Pa marë presush, edhe ish kryetari, edhe Izva Hapi, edhe këj kryetari tjetër që është ashti, Smail Latifi, gjithë manë thënë po, në fund nuk e kryin lumin me pastrim. Familjen e kemi vaku, e kena që të dhënë rinë zërze, dhe dëmë përdojnë pasoja me njerëz nuk kemi, veç pasoja materiale dëmë përdojnë që në ka shkaktu. Drejtori i bujqësisë në Rahovec, Berat Duraku, thotë se gjendja më rënd nga vërshimet paraqitet në fshatrat Sopniq, Fortes, Ratkoc, Pataçani, Ulët dhe Celin dhe se dëmët janë të konsiderueshme. Ai thotë se me të gjitha kapacitetet që kemi në dispozicion, po angazhohemi që të ndihmojmë lokalitetet që kanë bësuar nga këto vërshime. Një orë për një dhe më të vështira në komunën tonë ishte ajo mbrëmshmja, vërshime, shira, të vazhdueshëm deri në mëngjes. Fillimisht këtu kemi qenë pozicionuar në fshatin Fortes me njërin ekip, shtabi komunal emergjent, por edhe në fshatin Ratkovës, në Sapniq, në Celin, vazhdimisht kemi qenë duke u mundu të dalin në ndihmë qytetarëve tanë. Sa janë dëmët? Dëmët janë të konsiderueshme, përveç dëmëve infrastrukturën publike të veç përshkies që është dëmtuar, ka dëmët në ambisri, do më në kërmit familjore janë të konsiderueshme. Përveç Sopniqit dhe Fortesës, gjendja rënd paraqitet edhe në fshatrat e tjera të kësaj komune, ku banorët jetojnë në ankth nga vërshimet në rast të rreshjeve të reja atmosferike.